Shëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. Në vendin ku ka ndodhur masakra e 53 antarëve të familjes Muçolli, Elshani, Caraku dhe Hoxha në Poklek të vjetër të Drenasit, është përuruar ditë më parë libri monografik Shtëpia me gjak në mure nga autori Afrim Hysenaj. Me rreth 500 faqe të këtij libri janë përmbledhur për jetimin të të mbijetuarve të kësaj masakre, të dëshmitarëve dhe kujtimet nga familjarët. Libri monografik Shtëpia me gjak në mure është përkrahur nga Ministria e Kulturës. Ka përfundua restaurimi i kullës së Gjel Hajdinit, e cila ndodhet në një pejsazh të mrekullueshëm natyror në fshatin Terzjaj në Gjilan, shkruajnë zyrtarë të Ministrisë së Kulturës në rrjetet sociale. E ndërtuar në vitin 1947, kjo kullë dykatëshe ka pasur funksion të banimit. Është e ndërtuar me gurë dhe dru, edhe tash pas restaurimit ka ruajtur konstruksionin e mëhershëm të saj. Nga MKRS njoftohemi se restaurimi do të vazhdoj edhe në dy shtëpi të tjera të familjes Hajdini, që janë plot vlera arkitekturore dhe dëshmi të së kaluarës. Mbrojtja, restaurimi dhe funksionalizimi aseteve të trashëgimisë sonë kulturore është një prej prioriteteve të Ministrisë së Kulturës, thuhet mëtej në kumtesë. Në kuadër të aktivitetit Rruga e Historisë së Gdhendur, mbështetur nga Municipalities for Youth, organizuar nga OJQ Progresi, artistët e rinj performuan në ambientet e Muzeut të Vushtrisë. Për këtë iniciativë, në studio kemi drejtoreshën e Muzeut Historik Etnografik në Vushtri, Shukrane Begu dhe Arisa Miftari nxënëse. Shukrane, mirë se na erdhe, Arisa. Mirë se na erdhe. Kështu, e pak të vapë, pak rruga nga Vushtria deri këtu. Pak vapë, po. Si do që tjetë, ishte knaci me qenë këto bashkë juve sot. Êshtë bajt një aktivitet në muzeun cilin ju e drejtoni, do thot në muzeun e qytetit, ma trego pak. Nuk është i vetë mjë aktivitet, sidomos aktivitetet kur na vinë që ka të bëj me promovimin e trive në këtë rast, sepse ata me gjdoj aktivitet edhe sjellin shumë freski në muzeun tonë. Ani pse kemi një muze, endë zyrtarisht ju të hapon për arsujet, për disto arsujet teknike, nuk ju është bë objektet pranimit teknik, por prap se prap asë njëherë nuk kemi ndalë aktivitetet në veçanti. Nuk i kemi mbyllë dyjer, në veçanti aktivitetet me trinë, duke i filluar nga moshat e vogla që janë të parashkollorve, deri tek moshat më të rritura. Më trego për aktivitetin, me qëfar punimi pate, apo qëka mësuam gjithë, apo? Për aktivitetin, në ka organizu drejtori OJQ-s, që është Herbert Hoxha. Kjo progres që e përmenda, apo? Dhe në këtë artë e kemi vu në pa që për traditat e shqiptarve, që për shambull monumentet i kemi pikturuar, edhe për të simbolizuar monumentet e Vushtrisë, edhe ne masë kemi pikturuar pikturat, e kemi vendusër në kalene e Vushtrisë. Edhe bajtë një loj ekspozite, ishte? Në të cilën kemi bajtë një loj ekspozite që në të ishte mbajtur edhe një film i cilë të regon të historinë e erët të Kosovës, edhe me atë film të një vizitur ka në ordhë dhe ka shiku. Edhe sa punime ishën e dërru? Kemi pos një 6 punime ose shësot që i kemi pitur. Dhe materialet e këto të gjithat prej OJQ-s u siguruar. Sa ku është dasht? Kemi nëjtë, aktivitetet është mbojtur të gjithë ditës, edhe në ka një pështë ku për me shprej pikturën që kina pos plan. Dhe të dhe pas kitë pas ndo një tema, po? Kanë thonë që më në me pikturu qëfar do monumentit Vushtrisë që simbolizan Vushtrën. Që asë gjodhe ti? Unë e zgjulla kina pos hamamin e Vushtrisë, cilin e jemi lorë me përporan të. Edhe tash është mbojt vëqë si monument e Vushtrisë, që kujtan historinë e Vushtrisë, ndërsa edhe të tjiret ku i kini mbojt në
Muzeu në Vështres. Aty keni posë edhe shumë knatësi, edhe keni me bu me plët dëshirë. Edhe keni me siguri edhe ide tjera që të vazhdojnë edhe më të tjeme kësi aktivitete. Dhe të ka pasur piktura me tem objektet që e karakterizojnë Vushtrin. Dhe nja shukrone, patet hapsir që të organizohet një gjë e tillë? Ato në muzeet për shkak se e ceke që teknikisht ende nuk është e hapur, por... Po, pa tjetër që ko hapsir, sëpse gjdo herë qëllimi ka qenë që ta kemi një muzej të gjallë, në atë aspektin. Mos ta kemi një muzej vetëm me ekspozita që koti përdhes do tjetë i dedikuar për ekspozitat e përkoshme dhe të përhershme, ku do të ekspozohen pasurit e muzeale, duke u nisur nga fushat e arkeologjis, historis, etnologjis, teknologjit të vjetër, etjer, etjer. Ndërsa koti i parë është i tëri i dedikuar për aktivitetet të ndryshme, ku një nga hapsirat më të veçanta do tjetë e dedikuar për piktorët e rinjë, për artistët e rinjë, pastar hapsirat tjera do t'i kemi për shambull një hapsir do tjetë për fotografi, për multimedia, për artizanatët të vjetërt, pëse mos dvinë ata të rinjë dhe të mësohën prej tyre, ose t'i ekspozojmë, sëpse qëllimi është që t'i mbajmë gjallë artizanatet e vjetra që janë në zhdukje e sipër. Në për komuna tjera e pashë që ka dhe java e muzeve, kanë bajtur disa aktivitete, keni planifikuar ju një gjithë të tjilë dhe keni plan program? Pa tjetër se e kemi, ne edhe datat të caktuara kër i kemi zakonisht i realizojmë me tri, për shambull kemi pas tash së fundbi për vjetorin e muzeut, ku e kemi realizuar me shkollën Alik Elmendi, kemi marë tri njët dhe i kemi bua ata që ta kenë atë ndjesin që të vishën me eksponatet muzeale, me veshët e vjetra, ju kemi krijuar, i kemi improvizuar odën e vjetër tradicionale, ku janë fotografuar, janë veshër dhe fotografuar të gjithë fëmijet e një klasit të shkollës Alik Elmendi dhe ishte ndjesi shumë e madhe për ta dhe si të mos mësues e tyre ka treguar se si një javë për para jënë përgadit fëmit me ardhe dhe me realizu atë aktivitet. Dhe po është shumë e veçantë edhe për ne, kur fëmit po e presen me kaq entuziazëm, me kaq gëzim një aktivitet muzeal, si do mos të ai kontakti me muzeon. Dhe gjitha herë po e shohin edhe ata se muzeo është si një ur lidhë se që i lidhë me të kaluarën. Dhe shpesh herë edhe prej fëmive, për post që kër i realizojnë vizitat në muze, për post që marën, mësojnë për muzeon, shpesh herë edhe ne mësojnë shumë nga ta, dhe shpesh herë ju kërkojnë nga ta që të hynë në rolin e hullumtuesit, dhe shpesh më shqyqojnë me një habi si të hynë në rolin e hullumtuesit. Mande ata ju habisin juve me rolin e hullumtuesit me siguri? Pikresht, edhe atëherë edhe tjetra ju thëmë se muzeu është juaje. Edhe i janë i të pasurojmë edhe më ti për barë, sepse tash një kemi plot më shumë se 1000 eksponate, po pse mos ti dy fishojmë apo tre fishojmë ato? Dhe me siguri keni vizitat regullat të shkollave? Pa tjetër, sidomos edhe tash anë pse tash e kanë kry mësimin shkollat, vazhdimisht vizitohëm edhe nga fëmit që vinë me prendërit e tyre, pastaj sepse kam bet një ndjenje mirë nga vizita që kam pas në muzej. Ta shpresim edhe diasporën, dështa do vinë të vizitojnë? Pa tjetër, kam filluar edhe vizitat e diasporës, sepse objekti ku gjindemi tani, ka një histori bajagit të bujqme, duke filluar që ka qenë, sepse është një objekti fundit të shekullit në 19, që njëtë se shtëpia mamut pash gjinolit, që bën pjesë edhe në listën me mbrojtjet të përkashme, dhe ajo shtëpi do të pastaj, kur familja e braktis atë shtëpi, migron për në shtetin e Turqis, pra familja Gjinoli, atëra ajo shtëpi i dhurohet administratës atërshme, dhe shëndrohet në administratë komunale, dhe më vonë, në munges të ambulantës apo spitalit, stafi fillon të zhvilloj veprimtarin e ti në këtë objekt. Dhe shumë nga mërgjimtarët vinë dhe tregojnë për nostalgjit e tyre që i kam përjetuar brenda objektet. Dikush ka lindë në atë objekt, dikush e ka kaluar do zatë atë periudën. Komendu që Gjinoli familja është nga Gjilani, të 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 di që në Gjilani dhe e kanë themelum, duke të kanë dërtu që të kemi Gjilani, po e pas ka dhe në Vushtri. Edhe në Vushtri. Arisat, kësë diçka si komunitet, jo si komunitet, si shoqëri, ku silën e jo? Sa e keni, sa e një t'interesum, trego, kështu në përgjësi gjatë bisedave që i keni, që truhet rashigimia, të vizitohet, të përkujtohet, të analizohet,
të përjetohet, themi të vizatohet, të jetësohet, e këto? Kështu, kemi organizu edhe më herët me arsimtarë të shkullës tonë, cila një kryesorja për tyre u konë me Dje Hyseni, që për ditën e Europës na ka organizu me shku në muzej për me shiku monumentet e vjetra që jënë kanë edhe gjërat që jënë atë. Edhe kemi vizitu edhe plot vendet e tjera. Po të thotë ju kur të bisedani, jeni të interesun për shkak po flasë për shkak teknologji së avancuar dhe gjitha këto njerëzit po largohen prej themi rënjeve, atyre që jemi rritur me gjitha ato tregime, tash edhe mundemi mi po. Sa jeni të interesun Për, të bashkoni me të kaluarën, të dini? Shumë të interesun, kam dëshirë kështë shumë me ditë edhe për kohën e maherëshme, si jënë kohën gjërat atëherë. Si është edhe jetu? Kanë, po, si është jetu, si kanë posur kushtet ose gjërat tjera, kështë. Zunja Shukrane, a i keni gjitha epoka, qëfar epoka kemi të artefakteve të tëni? Përshka kësi vushtria njëhet, si shtetim më i parë, mund themi apo në vëbërda, më duke të kemi një farë rivaliteti kështë të shëndohosh. Është shumë e vërtet që sepse edhe prej, edhe në kontaktet kër i kemi edhe qofë me profesor të vjetër, them të vjetër në morë sepse... Të shtyër, po? Të shtyër, edhe shpesh herë thonë se muzeju parë në teritorin e Kosovës është dalë të shpallëj në... apo të hapej, apo të themelojnë në komunën e vushtris me qenë se kemi të bëjmë një vushtri në me një qytet shumë të vjetër. Por nuk ndodhe ashtu fatkeqësisht, sepse kemi një muzej vetëm në 90 vite i kam bushur si vjetë, është i themeluar pas luftës dhe ka qenë ndoshta edhe më e fështirë kjo kohë kur është dashur të bëhet punë intenzive, që të mbledhet, që të mbledhet pasuria, do të thotë e cila ka qenë ekspozuar nëpër terrene të ndryshme. Dhe do të dua të shfrytëzoj rastin pikërisht në këtë moment që t'i falenderoj të gjithë ata që na kanë ndihmuar që ta pasurojmë muzeun, sepse pa ndihmën e tyre sot ne nuk i kishim numëruar plot më shumë se 1000 eksponate nga fusha të ndryshme. Dhe keni dikun, keni bërë ndonjë kërkesë i përmenda ato rajone tjera cili keni të shpërndara eksponate që i takojnë vushtrisë, keni bërë kërkesa që të këtheni? Qovë se këthejmë, për shambull, ne nga viti 2017 me vendim të ansambles, jemi vendosur në, është vendosur në fakt kjo objekt të shëndrohet në muze, sepse në prej momentit të themelimit, muzeu ka qeni vendosur në qendrën e kulturës Hasan Prishtina, fillimisht në një dhomë, pastaj më vonë duke u rritur numri eksponatev, na është dhënë edhe një hapësirë tjetër, dhe atëherë nuk kishim mas hapësirën e duhur për që t'i ekspozojmë dhe t'i ruajmë eksponatet arkeologike të gjetura në kalanë e vushtrisë. Dhe pikërisht në vitin 2008-2009, kur filluan ngërmimet arkeologjike në Kalat, udhëhequra nga Instituti për mbrojtjen e monumenteve, apo Instituti Arkeologjik në bashkëpunim me Institutin Arkeologjik, të gjitha ato eksponatet tani gjenden në Institutin Arkeologjik, dhe ne kemi biseduar edhe me udhëheq të këti instituti, apo edhe me punonjës profesional, edhe ata janë të pajtimit që pse jo eksponatet të mos kthehen në vendin e gjetjes të tyre, me qenë se tani kemi një muze që i plotësan kushtet për t'i ruajtur edhe për t'i ekspozuar. Kështu si gazetare, mbet në kokë ajo që nuk është ende për çështje teknike e hapon, nevojitet për eksponate disa kushte shtesë që t'jenë, që truhën edhe sepse drita, temperatura, gjitha këto. Pa tjetër se duhet që truhët, sepse ne jemi veç duke u bë muze, sepse qëllimi jemi prej momentet kur edhe kam studuar në këtë drejtim në fushën e kulturës, ka qenë që ta bëjmë qytetin e vushtrisë me një muze dhe jemi duke shkuar në ato hapa, gjitha herë dhe me përkrajën e të shumë të tjerve, por pa tjetër se ka nevoja të ndryshme, duke ju njësur edhe nga klimatizimi i ti, sepse tash temperaturat e larta jënë
drita e tepër, pastaj edhe lagështia në kohë, në periudën e dimrit, janë ato që edhe i dëmtojnë eksponatet, pa tjetër se në nevojitet... I keni adresuar këto kërkesa? Kemi adresuar, po, realizohen. Po, shpresoj që viti 2025 dhe do të jetë edhe viti i realizimit edhe të kërkesave tjera. Por me qenë se dhe ma herët nuk dua që të më ikë edhe një aktivitet, sepse brenda këtyne me qenë se veç folëm për aktivitetet me të rinjë, brenda hapsirave të muzeut, ne kemi menduar e kemi edhe një hapsir për persona me nevoja të veçanta, apo une më shumë do të kisha quajt me aftësi të veçanta, sepse gjdo herë me vizitat e tyra më befasojnë me pytjet, me idejt që i kanë ata, edhe njëra nga këto këthina që i përmenëm që do të dedikohet për aktivitete, është edhe këthina për persona me aftësi të veçanta, edhe në e ka letësu edhe këtë kërë... Qëfar bëhet në atë këthin? Po, në atë këthin, qëllimi është që nesër, mas pas nesër, të punësot pse jo ndë një psikolog që do të merët pikresht me ata persona. Kur vinë ata në vizit, apo ata do të punojnë? Ata do të vinë dhe do të punojnë ato. Pse jo, pse mos të bëjnë edhe ata si kurse artistët e rinë që i kemi, bëjnë qoftë vizatime të ndryshme, skulpturat vogla, ndë një anta, improvizojnë se si dukej, ndoshta edhe mund të shqiten edhe t'ju shkojnë ato të ardhona, pikresht aty në fëmijive. Kumre, punohet edhe me bajt, punohet edhe me... Pikresht, edhe pse jo nesër, mas nesër, pse mos ta kemi edhe ndë një kolegë. Dhe falë... E vërtet, edhe duhet përfshihen, është edhe me letë që të përfshihen në për... Falë, edhe kjo në e ka ndihmu këtë qëllim, edhe një projekt që është një donacion i EU-s, zyrës EU-s që funksionan në Kosovë, është një donacion i shumë i mirësor dhe që është duke ju implementuar tani, është duke ju reguluar një lift hapsirës e muzeot, një nye sanitare dhe ajo rruga që e letësën hyrën në muzej. Me karrocat, njerëzin me karrocat. Faleminderit shumë për kohën, ju falenderoj sërish që erdhët nga Voshtria për të na dhënë këto informacione dhe urojmë suksese gjitha këto që i përmendën të realizohen. Ishte gladësi, faleminderit. Në festivalin ndërkombëtar Teatro Actor of Europe që u mbajt në Prespë të Maqedonisë së Veriut, çmimin kryesor mori shfaqja Arka me tekst, regji dhe aktrim të Mentor Zymberaj. Të ndjekim detajet. Najdobra predstava po celinë. Shfaqja Arka me tekst, regji dhe aktrim të Mentor Zymberaj fiton çmimin kryesor të festivalit ndërkombëtar teatror Actor of Europe në Prespë të Maqedonisë së Veriut. Shfaqja u vlerësua lart artistikisht në të gjitha segmentet e saj dhe juria ndërkombëtare e festivalit e vlerësoi si shfaqja më e mirë. Artistët tjerë të angazhuar në monodramën Arka janë Mirak Zymberaj, asistent regjisor, Bibi Qena, zëri aktorës, Mrik Zymberaj, kostumografi, Astrid Palaska, kompozitor, Memli Kelmendi, përpunues toni dhe efekte, Ylka Kuqi, soliste, Fadil Bekteshi, ndriçues dhe Miran Zymberaj, organizator. Shfaqja është realizimi shtëpisë teatrore filmike Akt, e cila këtë vit shënon 30 vjetorin e saj jubilar. Shtëpia në fjalë kohë më parë u shpall fituese e çmimit prezantimi më i suksesshëm ndërkombëtar, i cili ndahet nga Ministria e Kulturës me rastin e çmimeve vjetore për teatr. Gazeta prestigjioze amerikane ka shkruar për sopranon shqiptare Ermonela Jaho me titullin "Kjo soprano këndon melodinë e shpirtit". Kombinimi teknikës së përsosur dhe përkushtimit të plotë të Ermonela Jahos ka fituar duart rëkitjet e saj, lavdrimet kritike dhe adhurimin e kolegëve të saj, thuhet në shkrim. E vetë artistja Jaho ka falenderuar kritikun e muzikës klasike të New York Times, Zachary Wolf, për artikullin e botuar. Interpretimi briljanti sopranës ka marrë jehon përsëri nga mediat anëmban botës.
Tenori i njohur Ismet Veseli ka lajmëruar se nesër për herë të parë do të paraqitet me orkestrin shqiptar pranë qendrës për kulturë Trajko Prokopjev në Kumano. Koncerti do të mbahet në orën 12. Tenori Veseli në operën premier pas 53 vitësh Goca e Kaçanikut kishte rolin e Trimorit. Shikues të nderuar, këtu po e përfundoj magazinën e sotme Art Kultur. Miru pafshim.